Krejt në një kafshat muffins të kripur me vezë dhe prosciutto. Një ide e shpejt dhe shumë e shijshme për mëngjes, muffins me vezë, prosciutto dhe djathë. Për një shije më natyrale kam përdorur vezë freskëta katuni, ju sugjeroj t'i provoni edhe ju sepse shija është ndryshe. Në një enë të thellë hedhim 6 vezë, shtojmë 100 ml krem kuzhine, shtojmë 40 gram parmezan të grirë, krip dhe piper të zi sipas shijes, i përzijmë mirë derisa të lidhen. Në anën tjetër 150 deri në 200 gram prosciutto të mosur fillimisht e prejmë në feta, e forgojmë për pak minuta, pastaj e prejmë në copa, shtojmë një dorë qep të njoma dhe 100 gram djathë kaçkavall të grirë. Lyejmë format e muffinsëve me pak vaj. Shtojmë në secilën një shtresë djathi, pak prosciutto, qepë të njoma dhe në fund e mbulojmë me masën e përgatitur me vezë. Pjekja bëhet në temperaturë 180 gradë për 20 minuta, apo derisa të shohim që ka marrë ngjyrë të artë. Kjo ishte receta për sot, ju sugjeroj ta provoni edhe ju.